Gjithçka duhet të dini për iPhone 15 nga materiali tek çmimi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Apple ka lançuar telefonët më të rinj, modelet e reja të iPhone 15. Ka shumë veçori të reja me të cilat ky telefon mburret, me versionet Pro dhe Jo Pro. Por gjithashtu edhe për çmimet. iPhone 15 dhe 15 Plus vinë në modele 128GB, 256GB, 512GB. iPhone 15 Pro fillon me 128GB dhe arrin në 1TB memorie, ndërsa Pro Max tani fillon me 256GB dhe gjithashtu shkon deri në 1TB. Apple mbajti çmimet bazë për 15, 15 Plus dhe 15 Pro në CHB, ndërsa Pro Max është $100 më shumë, por kur krahasohen të njëjtat opsione të ruajtjes, çmimi është në të vërtetë i pandryshuar. Në Mbretërinë e Bashkuar dhe Gjermani, iPhone 15 dhe 15 Plus bazë tani janë 50-50 më të lirë se 14 dhe 14 Plus. 15 Pro është 100-100 euro më pak se para ardhësi i tij. Në Indi, iPhone 15 dhe 15 Plus kanë të njëjtat çmime si para ardhësit e tyre. Apple do të pranoj paraporosit për iPhone 15 në valën e parë të vendeve nga 15 shtatori, ndërsa shitjet ndërkombëtare fillojnë një javë më vonë në 22 shtator. iPhone 15 Pro dhe Pro Max janë bërë me titan në vend të çelikut inox që gjendet në iPhone 14 Pro dhe 14 Pro Max të vitit të kaluar dhe, si rezultat, janë dukshëm më të lehtë. iPhone 15 Pro dhe Pro Max kanë skaje pak të rumbulla kosura, për të mbajtur më rehatshëm në dorë. Pro të rinj kanë korniza më të holla dhe pak më shumë xham në ekranin e përparme. Sa i përket ngjyrave, iPhone 15 Pro dhe Pro Max vinë në 4 nuanca metalike, titan tradicional bardh dhe zi, si dhe një titan blu dhe një titan natyror me një ton gri. Si që përfol, iPhone 15 Pro dhe Pro Max kanë hequr opsionin lithning për uspëc. Ekziston edhe një veçori tjetër e re, një buton veprimi që zëvendëson komandën silent që iPhone-et kanë prej vitesh. Si para zgjedhje, mundet thjesht të shtypni për pak sekonda butonin për të bërë telefonin silent, ose për të hequr zërin. Mund të personalizoni për të aktivizuar një sër komandash si ndezja e elektrikut të dorës, regjistrimi një memo zanore, apo edhe hapja e kamerës. iPhone 15 Pro dhe Pro Max kanë një kamerë 48 megapiksel me një sensor më të madh. Fotot janë 24 megapiksel si parazgjedhje, dhe skanimi lidar rrit fotografimin në dritë të ulët dhe natën. Telefonat kanë gjithashtu një kamerë ultra të gjerë 12 megapiksel të trashëguar nga iPhone 14 Pro i vitit të kaluar. Por veçoria e madhe këtë vit është zmadhimi më i mirë, edhe pse vetëm për telefonin më të madh premium. Pro Max ka një zmadhim optik 5Q, ekuivalent me një lente 120mm, një dizajn tetraprizëm që thyen dritën disa herë për të mundësuar më shumë zmadhim. iPhone 15 Pro dhe Pro Max lançohen me procesorin A17 Pro Bionic, një chip 3 nanometer që ka 19 miliard transistor për performancë më të shpejtë. GPU-ja e re me 6 bërthama është deri në 20 më e shpejtë se GPU-ja 16 dhe mundëson gjurmimin e rrezeve.